Përshëndetje miq, mirëseerdhët në Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë për e thjesht, do përgatisim një pul me patate. Kjo është baza e kësaj tave dhe të tjerat janë të gjitha erza. I shikojmë të gjitha procedurat radh njëra mbas tjetër, sfilloj me përgatitjen. Unë do ta përgatis me pul fshati, si e shikoni e kam larë, e kam pastruar, nuk e kam prerë në pjesë të vogla, por do ta përgatit kështu si është e plot. I grim pak piper të zi, shtuam pak krip, një gjethe dafine të vogël dhe 800 ml ujë. Do t'i vendosim kapakun dhe do t'a zijmë avash avash për 40 minuta, me qënë se pulat e fshatit duam pak kohë të zijmë. Nëse do ishte pule zakonshme, atër do t'a zijeja vetëm 10 minuta. Këtu kam 1 kg me patate, i presim në këtë mënyrë dhe i vendosim në tas. Edhe patatet i kemi gati, ndërkohë dhe pula është në fund të zierjes. Fillojmë të përgatisim salcën. Patatet i lëmë në një anë këtu, marim një tas. Do shtypim 4 thelpin hudre. Kjo shtypësia ime kam të paktën 30 vjetë që e përdoru unë. Nuk e di sa kohë më pare ka përdorur vjera ime. Është shumë e mirë, vetëm që ka ndryshuar pak ngjyrë nga koha, por e bën punën shumë të mirë. Edhe hudrat i kemi gati. I bëjmë dhe një shtypje të fundit, mos i lëmë as një grim hudre. Shtojmë 3 lugë gjelle me salcë tomate, një maj lugë me salcë speci për ta bërë pak sa të kuqe, krip, gati një lugë çaj, edhe vegeta jo luga e çajit e mbushur plot, i grim piper të zi, bollshëm rigon, gati një lugë çaj me rigon, këtu kam pulën e zirë, do shtojmë rreth 400 ml nga lëngu i pulës. I grim lëkurën e një limoni në fund. Dhe salcën e kemi gati. E bashkojmë me patatet. Edhe patatet tashmë janë gati. Do përdor këtë tavër me kapak nga Tupperware Albania. Po më pëlqen shumë në gatime kjo tavë. Jo pa qëllimi kullova patatet që në salcën e përgatitur të zhysim edhe pulën. E luajm pulën gjithandej. Do t'i bëj pulës një prerje nga pjesa e barkut të pulës dhe do ta hapim mbi patatet në këtë mënyrë. Mundet edhe ta prisni në pjesë të vogla, i shtojmë edhe lëngun e salcës që kishim më parë, në fund fare vajulliri do t'i vendosim kapakun dhe për 30 minuta do ta lëmë kapak. Më pas do t'i heqim kapakun që të marrin atë thekrisjen dhe pula dhe patatet. E vendosim në furrë në 250 gradë. Kjo është gjendja përfundimtare e tavës, si u thash më parë, e lash 30 minuta me kapak, patatet janë zbutur. Në fund fare i shtoj trumës, ngjyra e pulës është bërë perfekte, tukem pulat organike, pasi gjatë pikjes ngjyra e tyre errësohet më shumë, shikoni dhe patatet si janë zbutur. Kanë marrë dhe thekrisje dhe lëngu nuk ka avulluar plotësisht. Në shqiptarët na pëlqen ta ngjojmë pak bukën me lëngun e tavës. Edhe mishi është tepër i butë. Është një gatim perfekt për fundjava, pse jo dhe për festa dhe gëzime familjare. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.